Përshëndetje të gjithëve dhe faleminderit për praninë tuaj. Sidomos miqve të ftuar që na shoqërojnë në këtë përpjekje si partner në një rrugë të vështirë. Dhe dua në radhë të parë të falenderoj Milvën dhe Edonën, sepse së bashku kanë koordinuar të gjithë punën për raportin e parë kombëtar vjetor të antikorrupsionit, si dhe për këtë konferencë kombëtare e cila synon nga njëra anë të pasqyrojë rezultatet dhe problematikat në këtë betejë të përditshme dhe përgjatë gjithë frontit të marrëdhënies së shtetit me qytetarët, dhe nga ana tjetër të ndaj këto rezultate, po dhe këto problematika me të gjithë drejtuesit e shërbimeve publike, por edhe me përfaqësuesit e drejtorive apo të zyrave të caktuara të shërbimeve publike. E pamtudhës të shoqëronim nxjerrjen e raportit të antikorrupsionit me këtë konferencë, sepse besojmë që është shumë e rëndësishme të ndajmë me publikun edhe vështirësitë, si dhe të përpiqemi të vendosim në një perspektivë këtë sfidë të vazhdueshme, e cila asnjëherë nuk mbaron, sepse në asnjë shtet të botës, që nga shtetet më të zhvilluara, çështja e korrupsionit nuk është zgjidhur përfundimisht, por në ndërkohë, për të kuptuar se Shqipëria ka filluar të ndahet shumë qartë nga një fazë kur korrupsioni ishte sistem i marrëdhënieve të qytetarit me shtetin në çdo kontakt të tij me të. Nuk ka qenë përpara 30 vjetësh, po ka qenë vetëm deri përpara pak vjetësh, koha kur të gjitha shërbimet për qytetarët jepeshin me kontakt fizik të drejtë për drejtë, dhe kur edhe për shërbimet më bazike dhe të përmueshme, si që ishte për shembull pagesa e dritave, qytetarët duhet që qëndronin në radha shumë të gjata në shi apo në diell, që t'ju jepe mundësia të paguanin kontributet e tyre. 300.000 kontakte fizike e zhvilloheshin në muaj mes qytetarëve dhe shtetit. Dhe natyrisht në to 300.000 kontakte fizike kishte arbitraritet të vazhdueshëm, mungesë të plotë cilësie në shërbim, mungesë plot transparence, zvarritje dhe shumë para në dorë. Nga ana tjetër, për të kaluar në zemrën e sistemit, sistemi ishte i kapur tërësisht nga kanceri i një drejtësie thellësisht korruptuar, gjërësisht të kalbur dhe faktikisht të transformuar në një pazar ku e drejta
shitej ose blijej. Dhe ku pavarësisht se brenda sistemit kishte si kudo dhe si në çdo vend, në çdo fush, njerëz të zot dhe njerëz të ndershëm, tërësia e sistemit e bëndet pamundur qoftë për njerëzit e zotit ndershëm që të promovoheshin, qoftë për njerëzit e thjeshtë të pafajshëm që të garantoheshin nga sistemi i drejtësisë. Dhe kështu ne u fokusuam në dyja drejtimet, nga njëra anë reformimi i sistemit drejtësisë dhe nga tjetër reformimi i sistemit të shërbimeve. Për reformimin e sistemit drejtësisë do të ketë pas kësaj hapje një panel të veçantë dhe unë nuk do doja të zgjatesha shumë, por do doja të thosha vetëm diçka që ma hamendja bijem dakord që të gjithë, pavarësisht bindjeve që kemi, pavarësisht rezervave që mund të kemi për këtë apo për atë, dhe madje pavarësisht simpative që mund të kemi në aspektin politik. Kush e mendonte deri pak vite më parë se në këtë vend do të ndëshkoheshin nga drejtësia figura politike të rangut më të lartë? Kush e mendonte në këtë vend deri pak vite më parë se do të vinte dita vetëm pak vite më pas nga fillimi i reformës së drejtësisë që askush më nuk do të ndjehej i paprekshëm dhe që antarë qeverie përfaqësues të zgjedhur në pushtetin vendor, deputet, do të merreshin në hetim dhe do të akuzoheshin nga një prokurori tërësisht e ndarë nga politika dhe tërësisht e fokusuar tek misioni i saj për të bërë drejtësi. Unë nuk besoj se dikush në këtë sallë deri para pak vite do t'i përgjigje pozitivisht pyetjes a e beson që mbas pak vitesh do të ndodhi kështu, dhe jo antar qeveria apo kryebashkiak apo deputet të opozitës, po të partisë në pushtet. Se kemi pasur ne dikur antar qeverie që pushkatoheshim, po ishte sistem tjetër. Këtu flasim për një sistem ku pushtetet janë ndara dhe ku ndarja e pushteteve mishërohet në veprimtarin e pavarur të organeve të drejtësisë në raport me pushtetin ekzekutiv apo në raport edhe me pushtetin legislativ. Ky është një moment historik për te të gjitha mangësive apo dobësive që ka një proces që nuk ka ndodhur kur më parë dhe që është ende në hapat e ditë parë për të pasur në këtë vend ku të gjithë jemi kushërinj një drejtësi të pavarur e cila ndan kushëririn e ndeshëm nga kushëriri fajshëm. Është jashtëzakonisht sfidë e madhe dhe nuk ka ndodhur kur. S'ka pasur Shqipëria drejtësi të drejtë apo drejtësi të pavarur nga politika apo nga pushteti i politikës në asnjë prej momenteve të
qeverisjes saj, qoftë në mbretëri, qoftë në komunizëm, qoftë në periudat përpara. As në periudën përpara reformës drejtësi. Dhe ky është një fakt. Është një fakt jashtëzakonisht i rëndësishëm dhe shumë inkurajues. Pavarësisht e përsëris se ky është një proces. Është një proces që ka uljet dhe ngritjet e veta, që ka rënjet dhe zhgënjimet e veta, por që sidoqoftë është procesi i dur në drejtimin e dur. Dhe këtu do ta mbyll me pjesën e drejtësisë për të vazhduar në pjesën tjetër që ka të bëjë me sistemin e qeverisjes. Shumë herë gabimisht korrupsioni dhe lufta kundër korrupsionit identifikohet me thjesht çfarë bën drejtësia dhe kush u fut në burg apo kush u akuzua përpara gjykatës. Ndërkohë që kjo është vetëm njëra anë, ana tjetër është ana që ka të bëjë me marrëdhëniet mes qytetarit dhe shtetit në jetën e përditshme, dhe që ka të bëjë me drejtësinë e jetës përditshme, ku jo domosdoshmërisht bëhet fjalë për një vepër penale, po ku e drejta shkelet dhe shkelet në mënyrë flagrante. Dhe leti marë pak me radhë disa prej aspekteve që ka një aspektet përdishme tjetës. Kush ka qënë prind që ka quar fëmijën në universitet dhe e për pare pak vitesh, e di shumë mirë se si futesh e në universitet. E di shumë mirë se si fëmijën tëndë për shkak se mbi emri ytë nuk i thosht e asgjë askujt, për shkak se ekonomia jote nuk ta hepte mundësin që të paguaje, për shkak se nuk kishe një lidhje drejt për drejt politike apo një tesër do me thënë se partije, parakalohej nga fëmija i dikujt tjetër që kishte një nga këto. Dhe vendet në universitet ziheshin jo si pas meritës, pra nuk kishte drejtësi. Sa vite u bën që nuk ka një ankesë të vetme, që kur me reformën që bëri Linda Nikola si ministër arsimit në atë kohë, u kalua në platformën tërësisht digitale të pranimeve në universitet. Një platformë tërësisht transparente, ku askush nuk e ka të mundur të japi dorën dikujt tjetër për ta bërë që të kërcejë mbisupet e tjerëve dhe të marrë atë që nuk i takon. Të vim tek mësuesit. Sa shanse kishe deri para pak vitesh të bëhesh mësues aty ku të takonte nëse nuk ishe drejt për drejt i lidhur me një parti në pushtet? Apo nëse nuk paguaje? Dhe sa mësues janë sot në vendet e tyre të punës, fal platformës digitale të rekrutimit të mësuesve, pasi prisnin me vite e me vite në radhë për t'u hapur dera e rekrutimit në punë. Dhe çuditërisht, në thonjza, platforma e rekrutimit të mësuesve tregoi që mësuesit që ishin në radhë në pritje merrin më shumë pikë se sa të tjerë. Por nuk kishin asnjë nga ato komponente që përmenda për të bërë pjesë e sistemit pa drejtësisë që të garanton të punën. Marrim infermierët. Ishte e pamundur të bëhesh infermiere pa një tesër partie. Dhe tesërën e një partie. E partisë që zakonisht merrte Ministrinë e Shëndetësisë. Dhe gjithë
sistemi rekrutimit të infermierëve, kthej në një sistem rekrutimi partijak. Sot kjo është e pa imagjinueshme. Sepse të gjitha infermierët dhe ata pak infermierë djem që janë, rekrutohen përmes sistemit digital portalit infermierë për Shqipërinë. Rekrutimi punojës dhe policisë bëj me letra bakalli që deputetët ja dorëzonin ministrit brëndshëm që ishte një nga antarët e grupit parlamentar të partisë në pushtet. Dhe niveli i trupës policisë përcaktoi nga cilësia e burime njerëzore që dilnin nga xhepat e deputetëve të zonave për vite e vite e vite të tërë. Kjo sot është e pa imagjinueshme. Nuk futesh dot në sistemin e policisë shtetit pa kaluar nga akademia e policisë shtetit. Akademia nuk kishte. E mbyllën akademinë. Nuk kishte shkollë policie. Bëheshin ca kurse dhe pastaj futej kush kishte partin, kush paguan dhe para, apo kush kishte lidhje farefisnore ose krajnore si pas rastit, por asnjëherë nuk ishte i garantuar plotësisht ai që me merit mund të shikoni numrin e vajzave në policinë e shtetit si ka ndryshuar. Dhe ka një arsye ndër të tjera. Kishte shumë pak vajza në policinë e shtetit. Për shkak pikërisht sepse rekomandimet që bëheshin nga mitingjet tek tryeza e ministrit. Dhe sigurisht që në mitingje shumica dërmuese ishin djem, ishin burra. Në të gjithë sistemin ton, ka ndryshuar rinjësisht kjo pjesë, si që ka ndryshuar edhe pjesa në administratën publike. Por, thënë kjo që të mos krijoj askush idenë se po flasë për një përmbyllje të kësaj përpjekje, ka ende pjesë të sistemit të cilat vazhdojnë funksionojnë si më parë. Dhe ky është një problem që ne duhet vazhdojmë të përpiqemi që ta zgjidhim. Për të ardhur tek revolucioni digital, tek kalimi i të gjitha shërbimeve në xhepin e çdo qytetari ku gjendet smartphone i ti, apo i saj, apo në kompjuter i më të afërt, në shtëpi, apo kudo qoftë. Sot nuk ka më nevojë të shkosh në asnjë zyrë. Sot çdo shërbim, përveç se kur do të martohesh që nuk mund ta bësh online, se duhet të jesh, duhet paraqitesh bashkë me bashkëvuajtësin apo bashkëvuajtësin përkatës dhe me dy dëshmitarët e vuajtjes për të kurorzuar, apo për të marë gjurmët e gishtrinjve, apo për në një shërbim tjetër që kërkon prezencë fizike, të gjitha shërbimet e tjera janë online. Sot, të gjitha transakcionet e biznesit janë online dhe janë në kohë reale. Ajo që Milva e përmendi si fiskalizimi. Dhe nuk është as pak e rastit që në të gjitha raportet e vlerësimeve ndërkombëtare për qeverisjen digitale, Shqipëria hyn në grupin e vendeve më të zhvilluara. Nuk e themi ne, e thonë të gjitha raportet ndërkombëtare. Por aty ku Shqipëria hyn në grupin e vendeve më të pavarur, dhe ky është një paradoks shumë i madh, është sektori privat. Ku ne na takon të bëjmë një përpjekje shumë më të madhe që sektori privat të arrijë
të ngrihet në nivelin e shtetit, në nivelin e sektorit publik. Më tutje, dua të theksoj pjesën që ka të bëj me tenderat. Është një transformim i pa imagjinueshëm nëse nisemi nga ku ka filluar kjo punë. Dhe në raportin që ne kemi përgatitur, i cili është vetëm raport faktik, nuk ka asnjë interpretim, nuk ka asnjë subjektivitet, ka vetëm fakte, flitet qartë për se si kemi lëvizur ndrejtimin e durë dhe në këtë aspekt. Por edhe këtu kemi prap probleme, se nëse do të thoshim që tenderat në Shqipëri kanë arritur transparencën dhe nivelin e drejtësisë që meritojnë të gjithë operatorët, atëherë ne duhet ishim sot jo kandidat për të çelur negociatat me Bashkimin Evropian, po duhet ishim sot në këmbë që të gjithë për të bërë anëtar të Bashkimit Evropian. Nuk kemi akoma aty. Dhe prandaj po përgatisim një fazë tjetër për të çliruar administratën nga pesha e madhe e këtij procesi, e procesit të kontraktimit të fondeve publike përmes tenderave, për të përfshirë ekspertizën e jashtme, dhe pse jo edhe kompani ndërkombëtare, në mënyrë që administrata të bëjë administratën, ministrit bëjnë ministrit, dhe procesin e tenderimit ta bëjnë struktura të cilat kanë një pavarësi shumë më të madhe dhe një profesionalizëm shumë më të lartë. Se një nga problemet tona kryesore nuk është thjesht korrupsioni apo përzierja me qëllimin e devijimit të ligjit për përfitim, por është edhe paftësia. Paftësia për të ndërtuar procese të cilat janë deri në fund profesionale, transparente, cilësore dhe të drejta. Dhe në këtë aspekt kemi vërtet shumë punë për të bërë. Nuk dua të zgjatem më tutje sepse kjo është një konferencë e gjatë dhe të gjitha temat që kanë të bëjnë me sistemin e korrupsionit dhe me sistemin e luftës kundër korrupsionit do të preken gjërësisht dhe në detaje. Por dua ta mbyll me platformën e bashkëqeverisjes, e cila i ka dhënë njerëzve një instrument gjithmonë më të besueshëm dhe gjithmonë më të përdorur nga njerëzit, dhe e cila sot është ende më e rëndësishme, po të kemi parasysh se të gjitha shërbimet janë online. Sot kemi hipotekën online. Sot nuk ka nevojë të shkosh tek hipoteka për të pritur në radhë, për të takuar njëri, për të gjetur rrugën se si të marrësh titullin tënd pronësisë. Por cikli nuk është ende i mbyllur, që do të thotë që ti aplikon online, por pastaj do ta presësh përgjigjen me postë në shtëpi. Dhe në gjithë të proces ka jo pak raste kur afatet shkelen, ka jo pak raste kur shërbimi nuk merret. Dhe për këtë arsye platforma e bashkëqeverisjes është aty. Në mënyrë që nga ndërveprimi mes qytetarit i cili nuk e ka marrë shërbimin dhe qeverisë që është personi i parë interesuar që i gjithë ky sistem të jetë një sistem garancisht plota deri kur të hyjë në ciklin e mbyllur që edhe përgjigjet të jepen gjitha online, në mënyrë që qytetarët të marrin atë që ju takon, pa humbur kohë, pa paguar dhe pa qenë fare e nevojshme, as të kenë një mik, as të kenë një mbiemër të njohur dhe as të jenë domosdoshmërisht të lidhur
me një parti apo me një parti tjetër. Unë duhet i falenderoj sinqerisht gjithë ata që punuan për përgatitjen e këtij raporti. Do t'ja u sugjeroja dashamirësisht të gjithë strukturave të administratës ta lexojnë, jo vetëm për pjesën që ju takon drejt për drejt, po në tërsi, sepse është një informacion që në këndvështrimin tim i duhet çdo qytetari që është i angazhuar në ratë parë në shërbimin publik, dhe do ta mbyllja fjalën duke ndarë bindjen e fortë se procesi i transformimit për ta çliruar vendin tonë nga kjo smundje shekullore, që është një smundje prapambetjes. Unë nuk jam dakord me teorinë që janë ca popuj që janë më të korruptuar se popujt e tjerë. Se hajde të shkojmë të marrim ca gjerman t'i fusim të hipoteka e Sarandës, t'i lëmë ja 40 ditë aty dhe do shikoni ju se çfarë gjermanësh do jenë ata. Ndërkohë që hajde t'i marrim nga hipoteka e Sarandës disa shqiptarë, t'i çojmë në Gjermani, t'i fusim në hipotekë në Gjermani dhe sto t'i shkojmë mendja që të kërkojnë lekë. Sepse është sistemi i tillë që nuk ja u bën të mundur, pra nuk është çështje popujsh që kanë prirje ndryshme, është çështje sistemesh. Dhe në rrugën që ne jemi, pa asnjë diskutim, do ta ndërtojmë sistemin që na jep mundësinë ta bëjmë bekimi i madh i teknologjisë. Teknologjia digjitale është bekimi i vendeve në zhvillim, sepse të jep mundësinë të bësh kapërcime që përndryshe nuk do t'i bëje dot kurrë. Pasi zhvillimi linear, hap pas hapi, me mjetet tradicionale, do t'a bënde të pamundur që në një harë kohor të arsyshëm një vend si Shqipëria të arrinte botën, kur i themi ne. Ndërkohë që zhvillimi eksponencial përmes teknologjisë që të bën të bësh kapërcime të paimagjinueshme na jep këtë mundësi. Prandaj duhet të kemi shumë besim, shumë vullnet dhe bindjen e plotë se Shqipëria e 2030-s do të jetë një vend modern në aspektin e marrëdhënieve të shtetit me qytetarin, në pikën që korrupsioni si një smundje e shumë përfolur dhe kudo ndodhur do të jetë histori. Dhe patjetër lufta me korrupsionin do të vazhdojë në nivele tjera, si zhvillohet në Amerikë, ku ka korrupsion sa duash, si zhvillohet në Europë, në Bashkimin Evropian, ku ka korrupsion sa duash, por që është një niveli komplet tjetër dhe që nuk prek kurse si në mënyrë të drejtë për drejtë të drejtat e qytetarëve që janë të barabartë përpara ligjit dhe që janë të garantuar në meritën e tyre. Faleminderit.